Edhepse u tha se situata e sigurisë nuk duket e favorshme për mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme të 23 prillit në veri, sipas ministrit të Brendshëm të Kosovës, Xhelal Zveçla, nuk ka asnjë arsye që këto votime të shtyhen. Nuk ka arsye që zgjedhjet të mos mbahen për shkak të sjelljes kriminale të disa bandave atje, por edhe të refuzimit të listës sërbëska. Është e qartë pse segmentet caktume atje, të mbështetura nga Serbia, refuzojnë sundimin e randit ligjit, edhe refuzojnë demokracinë atje. Tash ne nuk si institucionet Republikës Kosovës kemi obligim që qytetarëve atje të ofrojmë shansën për jetë të qetë edhe për rregullim demokratik. Gjatë raportimit para Komisionit Parlamentar për Integrim, Zveçla tha se e gjithë Ministria e Punëve të Brendshme dhe Policia do të jenë në dispozicion të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për sa i takon çështjes së zgjedhjeve, Policia e Kosovës, por edhe të gjithë Ministria e Punëve të Brendshme është në dispozicion të KQZ-s në mënyrë që këto zgjedhje të vijojnë dhe të përfundojnë suksesshëm. Për ne është imperativ që këto zgjedhje të mbahen në një atmosferë të qetë, të sigurt, qoftë për organizatorët, po ashtu edhe për vetë qytetarët atje. Janë çështje vendimeve politike të subjekteve të caktuara, të cilat dojnë apo nuk dojnë të marrin pjesë në zgjedhje, për këtë jeni të gjithë dëshmitar. Që nuk do të ketë shtyrje, e vërteton edhe vendimi i KQZ-s rreth qendrave të votimit që është marrë gjatë mbledhjes këtë të premte. Në mbledhjen e KQZ-s është vendosur që nga 40 qendra të votimit në veri, në të cilat janë zhvilluar zgjedhjet në të kaluarën, më 23 prill do të hapen vetëm 6 prej tyre. Po ashtu do të ketë edhe 13 qendra të tjera alternative, që janë kontejner që do të vendosen në prona publike në veri të vendit. Gjithashtu u miratua rekomandimi për rritjen e numrit të votuesve për vend votime për zgjedhjet e jashtëzakonshme për kryetar të komunave Mitrovice Veriu, Zubim Potok, Leposavić dhe Zveçan, si dhe zgjedhjet e parakoshme për këshillat e komunave Zveçan dhe Leposavić. Sipas KQZ-s, nga 750 votues, numri i tyre rritet në 2000, ndërsa komisionet komunale zgjedhore do të jenë të vendosura në stacionet policore.